Si të stilojmë kaçurrelat në kushte të vështira. Dukshëm, kam për dush. Është e shtunë, miq, dhe unë kam ardhur në Prishtinë. Dhe jo për të bërë qef. Kam ardhur në Prishtinë për të takime pune dhe u kujtova që kam harruar në Tiranë produktet që më përdor për kaçurrelat. Kisha marrë vetëm shampon, kremin, krehrin tim specifik, por nuk kam marrë gjërat që përdor pas. Dhe nuk kam kohë që të shkoj t'i laj diku tjetër për momentin. Kështu që gjeta një zgjidhje që mendoj që deri diku ndoshta është efikase. Sapunin green. Do i laj duart me sapun, me shkumë dhe do kap flokët kështu. Nuk e si që do të morra për 5 orë, se sa të mbaroj takimin pastaj do iki direkt t'i laj, po thjesht tani nuk kam çfarë bëj në këtë moment. Nuk po shkon keq si proces. Apo në mjeshe dhe ti vetë. Ule pak zërin! Kam bërë make-upin, jam bërë gati, duhet të iki, vazhdoj të jem vonë, nuk e di si ta rregulloj këtë muhabetin të qenit vonë gjithmonë, po nejse, gjendja e kaçurrelave të mia është kjo. Dhe i kam bërë me këtë sapunin. O zoti i madh. Shiko, janë shumë mirë, po janë pak fare të ashpra. Ju më shkruani në komente se kush mendoni që do jetë personazhi i dytë që do vi i ftuar në emisionin tim. Në qoftë se i gjeni në komente, do i bëj like komentit.